për familje, që ka ishë kanë gjendje ti me bo? Gjithë shka, me dik, ma sfori, kej tjera ti boj. Ma shumë me vlozën jam, amo edhe me mutra se që nga keq. Është gënjimin e kitë në ditë sot dhe gjithë ka. Së është dishka që së ndodhë, amo i na mësu. Shka të bëndë lumë të njetë? Dashnia. Dashnia. Normal, familia, po edhe pi familjës, dashnia. Për i mamit, mos i besot gjithë kuj, e për i babit, gjithë bon mirë. Gjithë bon mirë se të këtheje. Sa po trejnë familje? Katra. Katra. Vlezër? Dë. A kënë ta dy vlezër? Po. A më dërkonë sani të lidur me motra dhe me vlezër? Shumë, në ekstrem. Ma shumë me vlozën jam, amo edhe me motra se që nga keqë. Vlozën ma shumë, a? Po. Më duhet ma pikdoti, bërë, ja. Po, se du mos dvoglin e kom shumë. Para sërejti, voglin e kini pak ma ndryshme. Ma të lazrun. Ma të lazrun. A ju dëgjon, a ju dëgjoni ju ma shumë? Na, ma shumë këta. Amo edhe kë jo, sa prish. A më dërkonë, sa i bojnë lumë tër familja? Ekstrem. Më nuhem shumë, adin me jopë maksimumi për ta, se edhe normal prindet bojnë gjithë shka për neve. Kështë që më nuhem edhe na me jaktin maksimum. A është të një akte prindeve që ka bojnë për fëmi? Jo. Nuk është shtirë, normal ma shumë se me jopë dashni nuk ka, po ata mundin që e kanë bu, ata nuk mundesh me jakty, të njëte nuk mundesh. Kre që ka mundem ishë për bly? Normal, mundesh me dashni, me besem, mi u përkështu, të njëten, me ingu, me bisu. A në nërë që datët këshëllë matë mira njëtë që keni marë për familje që sot për jo duen për jetë? Për prindeve? Për prindeve. Për i mamit, mos i besot gjithë kuj. E për i babit, gjithë bon mirë. Gjithë bon mirë se të këthejet. A ka ndo dikush që më të i besu dhe mjë është gënyë në jetë? Po, normal. Është gënyë me në kitë në ditë sot dhe gjithë ka. Së është dishka që së ndodhë, amo i na mësu. Edhe që shtë. A më dëmanë, sa i gjedi personat në redhë kur rini me ta, që që rini? A që i është gënyë në? Ma herët shumë, nuk i kom zgjedhë shumë, amo tash po. Tash me shumë kujdes. Edhe nuk i besohet që thotë mama gjithë kuj. Po, i zgjedhë me kujdes shumë. A i përshmonë që ki kalu kohën me dikon që ndoshtë nëse ka vletur? Jo, nuk i bi përshmonë. Gjithë shka që ka ndodhë dhe ki ka ndodhë për i arsye, edhe me ku mirë, ta ka japë një të mirë, e në është halo, kurse një shgënjem, ki morë mësim edhe u kry, që shto. A më dëmonë, që ka të bëndë lumë të njetë? Dashnia. Dashnia. Normal, familia, po edhe pi familjës, dashnia. Qa të kërësje? Sot për familje, që ka ishë kanë gjendje ti me bo? Gjithë shka, me dik, ma sfori, kej tjera ti boj. Edhe me dik? Normal. Larkë qofta, mu nësë është nevoja normal për familja vëli. Sot sa i vlerësojnë fëmijët prindit? Jo shumë. Jo shumë. Si vlerësojnë shumë, po... Qa kështë të në gjithë generatës juaj për prindit? Ngoni, se ja u qëtë ma mirë. Edhe normal, du një sa ma shumë. Qëka që? Pa shumë? Pa më diri shumë, kalu që një.